do të shkojmë tani në të tjera zhvillime në një temë që kam përshtypjen vajzat e gratë janë gjithë sy e vesh. Është propozimi që ish zëvendës kryeministri Erjon Braçe ka bërë ditën e djeshme komisionet parlamentare për të njohur pushimin e paguar për gjatë ciklit menstrual për gratë. Ka shumë pikpyetje që lidhen me këtë propozim të Braçes, është një propozim që përgjatë komisioneve që gjithkohës janë dhënë propozime. Por për këtë kishte një lloj reagimi, një lloj provokimi. Zëmos ditën e djeshme vajzat e gratë kanë duar trokitur këtë propozim të zotit Braçe, megjithatë ngre shumë pikpyetje, a është një propozim i tillë, do ishte domosdoshmëri e momentit për para propozimeve të tjera që mund shtrohen për kodin e punës që lidhen jo vetëm me vajzat e gratë, po edhe me djemtë dhe me burrat. A është një koncept avantgard për vendin ton, apo është një domosdoshmëri që le të jemi të parët të paktën në rajon që e përqafojmë? A është një propozim i cili po të vihet në jetë mbron vajzat dhe gratë i fuqizon, apo është i përcakton si të dobta dhe nga ana tjetër diskriminon djemtë dhe burrat? Ka shumë për diskutuar, unë do t'jem pas pak qastesh me sociologen e Tila Binjaku në një lidhje të drejt për drejt me Skype. Faleminderit Entela që e pjesës kanë live, të gjitha dilemat ne i diskutojmë së bashku, ju e dini, në Skan Live. Me gjitha të, do shkëputi për ndjekur një material të shkurtër së bashku, fjallën për të rrisjellë në vëmëndje, fjallën e zëvëndës kryeministrit Braçe, dhe rikthehemi së bashku për ta diskutuar. Në një kohë kur shumë shtete evropiane po diskutojnë shkurtimin e ditëve të punës për punonjësit apo të orëve të qëndrimit, në vendin tonë janë propozuar ndryshime ligjore në kodin e punës, të cilat favorizojnë vajzat dhe gratë. Deputeti Erjon Braçi ka propozuar që të aplikohen ditë pushimit të paguara për gratë gjatë ciklit menstrual, duke e njohur si paaftësi të përkohshme. Në Shqipëri janë të punësuara në sektorin publik dhe privat afro 560.000 gratë vajza. Unë vazhdoj të mendoj se ciklim menstrual tek vajzat dhe tek gratë ju kryon atyre pa tjetër shqecime shëndetësore e pastaj me impact sa i takon studimit në përshkolla apo me impact në punën që ato kry. Naturisht, meritojnë pushim. Por cilat janë shtetet që aplikojnë këtë praktik deri më tani? Duket se ky propozim është avangard për rajonin, ndërsa në Europë, i vetmi shtet që ka bërë ndryshime të tilla ligjore është Spanja në shkurt të këtij viti, duke iu dhënë të drejtën grave që të marrin 3 ditë pushim menstrual në muaj, me opsionin e zgjatjes në 5 ditë nëse përjetojnë cikël të dhimbshëm. Por përtej Europës ka shumë shtete që e kanë garantuar këtë të drejtë shumë vite më përpara. Kështu Japonia përfshiu pushimin menstrual në ligjin e punës në vitin 1947. Sipas ligjit të këtij shteti, punëdhënësit nuk mund të kërkojnë grave që përjetojnë periudha të vështira të punojnë natë ditë. Indonezia është një tjetër vend aziatik që u bë adoptues i hershëm i politikës së pushimit menstrual. Politika e cila u prezantua në 1948 dhe u ristrukturua në 2003-shin, thotë se punonjësit femra që përjetojnë dhimbje menstruale nuk janë të detyruara të punojnë në 2 ditët e para të ciklit të tyre. Në Korenë e Jugut, neni 73 i ligjit të punës parashikon leje fiziologjike mujore sipas të cilës të gjitha punëtoret femra mund të marrin një ditë pushim çdo muaj. Neni 14 i barazis gjinore të Tajvanit në ligjin e punësimit u jep punonjësve femra të drejtën për të kërkuar një ditë pushimi çdo muaj për pushim periodik me gjysmën e pagës së tyre të rregullt. Vietnami është një tjetër vend aziatik që merr parasysh ditët e menstruacioneve për punëtoret femra. Ligji i punës parashikon një pushim prej 30 minutash për gratë çdo ditë të ciklit menstrual. Në një reform të vitit 2020 u shtua leja menstruale prej 3 ditësh në muaj. Punëtoret femra që zgjidhin të mos e marrin një leje të tillë duhet të paguhen shtesë. Në Afrikë, Zambia prezentoi konceptin e ditës së nënës në të cilën një punëtore femër ka të drejtë të bëjë një ditë pushim çdo muaj, pa dhënë arsye ose pa kërkuar një raport mjekësor. Entela, faleminderit sërish për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Tani, faleminderit ju profesor. Ka propozime që vijnë në çdo sferë të ekonomisë vendit tonë.
Ka propozime shumë serioze që vinë për turizmin, për bujqësinë, për fuqinë punëtore, për arsimin. Pse propozimi I Zotit Braçe ngjalli kaq efekt te reagimet e audiencës? Midis gjitha propozimeve që bëhen për shkolla, për edukim, për largimin masiv të të rinjve, propozimi që gratë kanë pushim për gjatë ciklit menstrual, pushim të paguar, provokoi. Pse? Provokoi sepse ne jemi të gjithë produkt I kësaj shoqërie që ciklit menstrual le kemi patur ndër temat më tabu që kemi njohur ndonjëherë. Shumë prej nesh nuk janë mësuar rast të ta flasin publikisht dhe aq më tepër ta diskutojnë atë edhe me instanca ose me njerëz me funksionet larta shtetërore ose ish funksionet larta shtetërore siç është rasti në fjalë. Mendoj që më së shumti reagimet e ditës së djeshme kanë qenë të natyrës humorit, të qesëndis, të një pjesë janë ndjerë, si të themi, plastuar, një pjesë janë ndjerë pak më diskriminuar. Më së shumti e mendoj si një kontekst kulturor I gjendur përballë një propozimi të ri për natyrën e shoqërisë tonë thellësisht konservatore në drejtim të çështjeve të lidhura me intimitetin tonë. Kështu që dita e djeshme ka kaluar kështu në shumicën e rasteve dhe unë vetë kam marrë gjithë ato ftesa për këtë temë. Që them të drejtën, mendoj se kjo nuk është një temë e re. Po. Ndoshta mori kaq bujë për shkak se erdhi nga një figurë e lartë e qeverisjes. Ndoshta sepse në mesin e gjithë këtyre hallave edhe kronikave të zeza, edhe çështjeve që lidhen me varfrin, me kriminalitetin, me korrupsionin, befas doli një çështje që është larg të tillave dhe njerëzit janë të etur për temat të këtilla që janë larg kronikës së zezë, larg politikës në kuptimin e drejtë për drejtë. Dhe për më tepër, ne nuk kemi mësuar që një temë e lidhur ngushtësisht me trupin e gruas të diskutohet publikisht nga një burr. Ne kemi qenë, nëse kemi dëgjuar tema të këtilla, zakonisht ato I kemi parë të artikulohen nga gjinia jonë. E qartë. Pra, intimiteti i shqiptarve dhe të flasësh për intimitetin e shqiptarve si një shoqëri me rënjë konservatorizmi, është tabu dhe me çdo tabu, çdo tabu shoqërohet me siklet, kur flitet me zë të lartë, kështu që ndaj edhe pati reagime për një pjesë. Në analizën tuaj si sociologe, një deklaratë e tillë e para shpërqendroi fokusin e mendjes së shqiptarit nga kronika e zezë, nga problemet kriminalistika e çdo gjë tjetër, kështu që kjo tema ishte pak më soft. Një pjesë u ndje e përkudhelur, një pjesë shumë e rëndësishme për ta thënë këtë u ndje e konsideruar në një shoqëri patriarkale që pa konsiderat ka pasur për vajzat dhe gratë. Kështu që ishte një copës vëmendje dhe empatie, ndaj edhe u përgëzua. Po nga ana tjetër, në të vërtet, në këndvështrimin tuaj, në rajon, Spanja e ka përqafuar këtë ide në Europë, në rajon do ishim vendi I parë. Në këndvështrimin tuaj, është kjo është një domosdoshmëri, një ndërhyrje e tillë, pra njoja e periudhës së ciklit menstrual si periudhë sëmundje dhe e paguar është një domosdoshmëri, çfarë është? Si do ta interpretoni ju si sociologe? Unë për solidaritet me gjinin time e mirëpres këtë lloj lehtësie ose këtë lloj ndërhyrje në legjislacionin shqiptar që I jep gruas shqiptare më shumë mundësi që ajo të shoh fizikun e saj, shëndetin e saj. Në parantezë më duhet të them që Spanja, që e ka ndërmarrë këtë nismë, nuk është përqendruar dhe aq tek dhimbjet e ciklit menstrual, siç është kuptuar. Përkundrazi, për shkak se mjekët kanë vënë re që gratë gjatë periudhës së ciklit menstrual kryesisht kanë dhimbje të shtuara dhe kjo është lidhur në shumë diagnoza mjekësh me një sëmundje të thellë të shëndetit të gruas që është endometrioza, që është ndër më të rrezikshmet për jetën e gruas,
Për këtë arsye, Spanja është detyruar ta përfshi në legjislacion pushimin në rast se gratë përjetojnë gjatë ditëve të ciklit menstrual, që të themi të drejtën për fizikun e gruas është një bekim cikli menstrual, për shkak se mundet që gjatë këtyre simptomave të dhimbjes së të shtuar, pas tyre mund të fshihet një sëmundje e fshehtë siç është endometrioza, e cila për ata që na dëgjojnë është pak e njohur në kulturën tonë, por kush është diagnostikuar ose kush ka më shumë njohuri në këtë fushë të shëndetit riprodhues të gruas, e di fare mirë që është një ndër sëmundjet më të rrezikshme dhe që në një farë shkalle e dëmton tërësisht mirëqenien fizike dhe mendore të gruas. Prandaj dhe Spanja e ka ndërmarrë këtë ndërhyrje. Tani le të dalim ne. Është mirë që ne t'i japim mundem për një specifikim, Entela, për një specifikim, meqense në këtë rast, meqense ju e përmendët që Spanja nuk është kaq si përfaqësore arsyeja sepse kanë zgjedhur që t'japin në pushim, nuk lidhet me faktin që ka cikël menstrual një grua dhe nuk është humor të mirë, lidhet me një sëmundje të fshehur që vjen për shkak dhimbjeve të shumta fizike që është endometrioza. Për ato që na ndjekin, për një sqarim, sipas një portali mjekësor, endometrioza është një çrregullim i dhimbshëm ku inde të cilat normalisht ndodhen brenda në mitër, rriten jashtë mitrës. Më shpesh prek prek zorët, prek vezoret, e të tjerë, me gjitha të faktorët e riskut, e qartë, komplikacionet, pra është cikli menstrual, si kursi u përmëndët, siel komplikacione që mund të ndodhin edhe për gjatë shtatzanis. Që do thotë, ndër të tjera, këto janë disa nga pikat kryesore që portali mjekësor citon, po me gjitha të, unë nuk do ndale më shumë, po për ta kuptuar thjesht seriozitetin e një gjëje të tillë. Pra kemi të bëjmë me një sëmundje të fshehtë serioze që në fakt ka qenë shkaku pas shkakut të vendimit të Spanjës. Që do thotë, një propozim i tillë është pak më i thellë. Se Spanja është një shtet i një standardi të lartë, shoqëri mjaft e maturuar nga shumë pikpamje. Sigurisht ata janë avantgarda e mjaft të ndryshimeve në shoqëri, edhe për shkak se ky shtet e ka bërë të ndërhyrje, kjo ka shërbyer, si të themi, si një farë modeli edhe për shoqëritë e tjera. Tani të vim tek shoqëria jonë. Mendoj që është e bashkohen, pra që është e mirë pritur si ndërhyrje, së dyti të mos harrojmë nëse ne duam vërtet që gruas t'i japim shëndet, rëndësin që ajo ka në shoqërisë, është gjysma e shoqërisë, jashtë këti cikli menstrual, që është i lidhë ngushtësish me periudën fertile të gruas, ka edhe gratë të tjera që janë aktive, që janë sërish në nevoj për të patur në vëmëndje. Kështu që në një farë shkale, kjo ndërhyrje e propozuar dje, sikur i jep më shumë prioritet gruas në moshën fertile. E parë kështu, pra kur vetëm ajo ka ciklin menstrual aktiv, do me thënë, e parë kështu, sigurisht është e mirë për ne si shoqëri, aq më tepër që jemi duke u përballur me një ulje të rëndësishme të lindshmërisë në vendin tonë. Edhe më shumë politika mbështetëse lehtësuese për gratë, për mendimin tim, është një gjë më e mirë për shoqërinë. Patjetër, kam përshtypjen që të gjitha vajzat dhe gratë solidarizohen. Megjithatë, nëse ju e thash, me ju më bëgjithon avokaten e djalit, për shkak se si sociologe do shkoni pas në histori, sepse është e vetëmja formë që të arrim të kuptojmë të tashmen dhe të projektojmë të ardhmen. Tani, të shkojmë nga gruaja shqiptare e cila rrit fëmi më shumë se sa një e vetme pa mbështetje nga partneri. Po flasë për shoqërinë patriarkale të shumë kove më parë. Te një grua e cila nuk ka pasur zë për të folur dhe për të dëgjuar. Te një grua që qëndronte në shtëpi ndërsa burave u lejohej të dilin dhe te një grua që në një raport ilegal ose jashtëmartesor cilësoi si e pamoralshme ndërsa burri duar trukitej. Që shkojmë nga kjo grua të gruaja që quhet t'i paguhet dita e punës për ciklin menstrual.
është një kapërcim I shëndetshëm, mos kemi lënë shumë etapa të pambuluara në mes të gjithë këtij katapultimi? Mendoj që avantazhi I shoqërisë tonë është ky fakt që çfarë të tjera, çfarë ne po projektojmë sot të bëjmë në këtë shoqëri, I kemi marrë, I kemi parë të zbatuar në shoqëri të tjera dhe në një farë shkallë e dim rrugën ku po shkojmë. Dhe nuk kemi më symbyllur as I drejt të rejave që kush e di se çfarë na sjellin. Por zhvillimi duhet të jetë gradual. Ne tani më flasim për politika të reja sepse dhe struktura e popullatës tonë ka ndryshuar. Nëse deri në vitet 90 kishim 60% të popullatës që jetonte në zonat rurale dhe 40% në ato urbane, tani më ky raport është përmbysur dhe shumica e popullatës vendit tonë jeton në zonat urbane të vendit dhe profili gruas shqiptare sot I parafrohet në një shkallë më të lartë profilit të gruas urbane shqiptare sepse jeton më së shumti në zonat e mëdha urbane të vendit. Kjo e parë edhe në kushtet kur edhe zonat rurale janë sprazur edhe gjithmonë më pak gra I shohim të jetojnë në zonat rurale të vendit. Tani duke ju rikthyer kësaj që ju thatë, a është I shpejtë ky kapërcim? Sigurisht edhe unë mendoj që mos kemi aspekte të tjera më të rëndësishme, dua të them, ëh, që janë më etike. Po, ndonjëherë, po disa nisi Po, disa nisma nuk duhet të jenë thjesht përjashtuese, duhet të jenë të shoqëruara me shumë të tjera, sepse vërtet ti I jep favor një gruaje fertile që është duke patur ciklin menstrual përmes një ndërhyrje ligjore që ajo të marrë dhe disa ditë pushim, por ama lë pas dore shumë gra të tjera. Së dyti, ti ke gra në zonat rurale të vendit që edhe sot ngarkojnë kafshët me ushqimin për kafshë shtëpiake, merren me punë të bujqësisë, janë gra që janë tërësisht të lëna pa kur farë modeli mbrojtje sociale ose politike sociale. Kemi gra të tjera të cilat, si kundër dhe ju e thatë, janë ende të diskriminuara për shkak të gjinisë. Dhe këtë ne shikojmë në mënyrën se si shoqëria shikon të njëjtin veprim që e kryen një burr me po atë veprim që e kryen një grua. Ndryshe I shfaq qëndrimet ndaj gjinive dhe më së shumti gruan e shikon si targetin për ta evidentuar, për ta nxjerrë gjithmonë në një dritë të gabuar. Ndaj mendoj se sado urbane të jetë shoqëria jonë, sado e mirë pritur të jetë ky propozim, mendoj që do të duhet të vi në të njëjtën kohë dhe shoqëruar me shumë nisma të tjera që gruan shqiptare ta fuqizojmë, sepse fytyra portreti një shoqërie në vetvete është gruaja. Pra shihi gruan shoqërisë pa të kuptuar se ku është ajo në këtë çast. Padyshim. Mirë, po të shkojmë te çësia tjetër. Një vendim I tillë, nëse do të merri në konsiderat, a është diskriminues ndaj djemve dhe burrave? Po, kur fola dje për reagimet e para, një pjesë e reagimeve vinin nga gjinia tjetër, dhe sigurisht ata o e kanë ndjerë veten si të lënë më një anë, ose e kanë ndjerë veten, si kundër ju e tha, të diskriminuar nga një mundësi. Edhe për më tepër, duke njohur kulturën e shoqërisë tonë, se në vetë jemi produkti saj, në një farë shkallë e kanë marrë më shumë me qesëndia, me humor, sësa me seriozitetin që I takon. Kështu që propozimi kësaj natyre të themi të drejtën ka në fokus gjinin tonë. Edhe gjinia tjetër duhet ta pranoj, ta kuptoj edhe e ftoj ta mbështesë mbi të gjitha. Mhm. Mirë, nga përvoja juaj, një propozim I tillë për te rendit, a është më parsori apo jo, a është ai që vendos gruan në një pozicionin që meriton, nuk po them më të mirë nga që meriton, po thjesht atë që meriton. Sado që ndoshta ky nuk është propozimi më I parë, më kryesor, në këndvështrimin tuaj, në eksperiencën tuaj, në fenomenet sociale, a mund të jetë një shkëndi e një lëvizje që pason lëvizje shumë herë më të forta nga pas, mbase edhe duke stimuluar vetë gruan që t'ia vetes fondin që takon ose
të jem dhe bura që t'i shohin ndryshe nga që kam parë. Po, mund t'a shikojmë edhe kështu, si një tip ftese që i nadrejtohet neve, si gjini femërore, për të kërkuar më shumë për veten tonë dhe për të fuqizuar më shumë rolin tonë në shoqëri. Sepse jemi 50% e kësaj popullate dhe si e tillë, është mjaftë rëndësishme që ne të kemi veten tonë në atë drejtim, në atë pozicion, në atë dritë që në takon të jemi. Gruaja si aktiviste, gruaja si ambis, gruaja si bashkëshorte, si nën, si një ndër aktoret e angazhuara të një shoqërie që kërkon vazhdimisht të ndryshoj. Ndaj, ndër problematikat që ne evidentojmë në mënyrë të përditshme, diskriminimi gjinor është mjaft i shprehur, ose më saktë paragjykimi gjinor për mos shkuar deri në diskriminim. Në kuptimin që vetë shoqëria ndan qëndrime të ndryshme për të njëjtën çështje ndaj burrave dhe ndaj grave, ndaj kur të vjen një propozim aq më tepër i fuqizuar, sepse zotëria në fjalë, përveç se është një përfaqësues legjislacioni i zgjedhur i popullit me shumë legjislacione me sa di unë, kam bajtur edhe detyrën e lartë të ishte zëvendës kryeministri. Kam bajtur edhe detyrën e lartë të zëvendës kryeministri, që do me thënë, vishet, si të themi, kjo nis edhe me një mburoj dhe fuqizohet edhe me një mburoj e një njeriu politik, i cili me sa duket, për deri sa e propozon, për te i të themi aspektit populist që mund ketë të pasur kjo propozim, në vetë vete përbon një loj mangës po, që e ka parë edhe ka nevoj të regulohet. Por, kjo duhet të një parë dhe një me shumë të tjera po, që mungojnë në shoqërinë. Edhe një moment të fundit dua të ndalemi së bashku, Entela. Dakor, të analizuam si e pret shoqëria shqiptare, a është më rëndësishmi, çfarë ndodh me vajzat dhe gratë, çfarë ndodh me djem dhe burrat, po për ta diskutuar tani për te gjinisë thjesht nga pikpamja e biznesit. Thjesht biznes. Një grua supozohet të mungoj deri në 5 ditë në muaj. E pranon biznesi këtë? Biznesi shqiptar tani, përbërë nga vajzat e nga gratë, nga drituese gra ose drituese burra, e pranon që një punonjës si vetë të mungoj në 5 ditë në muaj? Ja, mendoj që duhet të vihemi në pozitat që jemi realisht në shoqërinë tonë. Nuk më pritet kjo munges në vendin e punës, për shkak natyrës kulturës tonë që në përgjithësi nuk është edhe aq e hapur në drejtim të empatisë, pra, që do me thonë nuk e përqafon njeriu në krizë ose njeriu në vështirësi shoqëria jonë. Ka prirjen që të shikoj më së shumti interesin vetjak se sa të njeriu përbri që mund ketë një vështirësi fizike për shkak se cikli menstrual në rastin konkret ja provokon. Kështu që nuk e besoj se biznesi si përmarrja shqiptare do të jetë aq e mirë kuptueshme, duke e parë edhe në vite se sa e mundim të ka qenë klasa e punëtorisë shqiptare në shumë sektor, është pakës e vështirë që ta imaginosh që si përmarrja do ta mirë pres këtë pikë të legjislacioni nëse do të ndosë. Me gjitha të gjitha nismat dikur kanë filluar diku. Edhe ndoshta, kjo është një pik fillese. Pavarësisht se, t'ju them të drejtën, unë mendoj se erdi në një qast kur vëmendja kishte nevojë të shpërndahet, shkonte diku tjetër, se sa tek e përditshmja që është mjaft e rëndë në kuptimin e peshës e ngjarjeve që ndodhin në shoqëri. Kështu që nëse është sot kjo piknisje, është e mirëpritur. A është e mundur që të përqafohet nga të gjitha shtresat e popullatës një lloj, kjo është e vështirë, sepse jo të gjitha shtresat e popullatës janë një lloj të hapura, një lloj të ngritura kulturalisht, një lloj të emancipuara, edhe një lloj të themi të interesuara që të vendosin gruan në pozicionin që ajo meriton të ketë. Kjo sepse vim nga një shoqëri mjaft e munduar, një popullatë analfabete, deri në fillimin e fundin e luftës dytë botërore, një popullat që për 4 dekada e gjysëm u izolua nga pjesa tjetër e perëndimit dhe marrëdhënieve me të tjerë,
dhe një popullat që në këto tre dekadat e fundit, mos së shumti, është përqendruar tek mbijetesa, tek pushtatja në kushtet e reja dhe fare pak ka patur mundësinë të thellohet realisht në nevojat që ajo ka për më shumë shëndet, për më shumë mirëqenie, për më shumë pozita dinjitoze edhe për më shumë prestigj të dyja gjinive. Dhe ndaj, e parë në këtë kontekst, nisma është e vështirë që të përqafohet, por si kundër ju thash, të gjitha nismat e mira diku kanë filluar. Dhe ky mund të jetë fillimi një iniciative që mund zbatohet, ndoshta vite më vonë ose i do të frymëzoj iniciativa të tjera që ndërmerren për vajzat edhe gratë. Irën, Tela, të falenderoj për kohën, gjithmonë kënaqësi ti jesh në Scan Live.